Si vengo malissimo io in fotografia. Ecco, bravo. Televizioni me influencën më të madhe në shoqërinë shqiptare para dhe pas viteve 90 raj, do të kthehet me 24 programe që do të transmetohen nga Radio Televizioni Shqiptar në të gjithë territorin kombëtar. Kjo është arritur, fal një marrëveshje të nënshkruar në Tiranë nga drejtuesit e dy transmetuesve publik. Përfaqësuesit e delegacionit të RAI-t thanë se prodhimet që do të ofrohen shikuesve shqiptar janë të larmishme dhe sjellin copëza të kulturës italiane. Kjo paket që kemi vendosur në dispozicion të televizionit publik shqiptar përmban prodhime të zhanrave të ndryshëm, që hyjnë në kulturën tonë nga këndvështrime të ndryshme. Lidhja jon është e konsoliduar jo vetëm nga afërsia gjeografike, por edhe një vizion i përbashkët që përfshin edhe shpirtin e italianëve dhe shqiptarëve. Ky bashkëpunim i rihap teleshikuesve shqiptar një dritare të Italisë, të kulturës sonë, të gjuhës sonë që ishte mbyllur disi kohët e fundit. E pranishme në ceremoni ishte dhe zëvendës Ministria e Kulturës, e cila nënvizoi rëndësinë e ofrimit të programeve edukative. Është misioni i rrjeteve publike të qasen publikut përmes programesh edukative. Dhe në këtë bashkëpunim të ri me Radio Televizionin Shqiptar, uroj shumë që fokusi të jetë të rinjtë dhe promovimi vendeve tona. Bashkëpunimi mes Radio Televizionit Shqiptar dhe RAI-t nuk do të ndalet këtu. Ai pritet të zgjerohet edhe në drejtime të tjera që lidhen me pjesën e teknikës apo trajnimit të punonjësve. Sot nisim një rrugëtim të ri, hedhim farat e para që presin të lulëzojnë. Është një hap i rëndësishëm nga i cili do të nisim dhe bashkëpunimet e tjera në të ardhmen. Vazhdojmë të jemi në fazë diskutimesh me partnerët tanë në RAI për një paket intensive trajnimesh për stafin RTS-s dhe për një asistencë teknike dhe operative për të na ndihmuar në procesin e digitalizimit të arkivave të RTS-s që për nesër institucion është një mision shumë e rëndësishme. Përfaqësuesit e televizionit publik italian kanë zhvilluar një vizitë edhe në ambientet e radiotelevizionit shqiptar për të njohur me gjithçka që media publike ofron në Shqipëri. Më pas, përfaqësuesit e RAI-t janë pritur edhe nga Ministria e Kulturës, Elva Margariti. Marrëveshja mes radiotelevizionit shqiptar dhe RAI-t u arrit fal mbështetjes së ambasadës, sipërmarrjeve e institucioneve italiane në Shqipëri.